COVID-19 ka shënuar të shtunën shifë rekorde të rasteve pozitive në Kosovë. Nga 4371 mostra të testuara, rezultuan pozitiv 873 raste, që është shifra më e lartë gjatë këtij viti. Prishtina është qyteti më së shumti të infektuar në 24 orët e fundit. Në kryeqytet janë regjistruar 372 persona të infektuar, ndërkaq Gjilani ka 83 raste, Fush Kosova 60, Gjakova 53, Mitrovica 51 e kështu me radhë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar edhe për 11 raste të vdekjeve të personave të infektuar me COVID-19 dhe 524 raste të shëruar. Shërbimi Spitalor Klinik Universitari i Kosovës ka njoftuar se nëpër institucionet shëndetësore të Kosovës janë duke u trajtuar 837 pacient nga COVID-19. Prej tyre 30 pacient janë në gjendje të rëndë shëndetësore dhe 636 janë në asistim të oksigjenoterapisë. Në 10 ditët e fundit, numri të prekurve me koronavirus nuk ka zbritur asnjëherë nën shifrën 700. Kjo rritje e madhe e rasteve me pandeminë që po përndjek gjithë globin mori hofë të madh në Kosovë, që nga 22 shkurti, pikërisht një javë pas zgjedhjeve parlamentare. Kurse numri më i vogël i rasteve të regjistruara brenda 3 muajve të parë të këtij viti është arritur me 4 janar, ku pozitiv kishin dalë vetëm 169 persona. Ndërsa, nëntori vitit 2020, mban rekordin e numrit më të madh të infektuarve në Kosovë, që nga paraqitja e rastit e parë. Me datë 13 të atij muaji, nga 2056 testime të bëra, pozitiv kishin dalë 963 persona.